Queen YouTuber, Queen Gamer, mirë sërët në Gamecast TV, unë jo Meci, jëmë qëtu me bebin, me... Qëri mëre? Shuj se tu prezentu duft mi vrat dy vetë. Jëmë qëtu me bebin, me Arbrin, edhe me Lisin. Ha, ku që kësë në qëkit? Ranë mu. Ku kësë në qëkit? Bravo Arbrin. Kur ma mirë s'ke ljudi. O dhe, dim. Po qa k***o po të vëm të qëtu të... O Arbre, lebre një herë se mos përmen k***a. Se tona du t'me pre. Monte! Ano, ma si e t'u po vitu, ej. E! Shkojmë të dëj. A do një urë të dëj me marë, që e ku e kini? Me një herë... Uuuu! Bac, nuk mundesh me besu këta që shkëm vra, ha? Kjo armë është e bome për Monte Grappa, beson një. Ku, në gjellë, këta se e ku marë, ha? Monte Grappa, tutti! Tutti, tutti. Sku. Fiat. Fiat. Fiat, fiat. Qëre, qëre, ka vjen jo me... Shtat mëjet milaj! Mi t'marim pluma bile që t'mbushim. Pander, get... Come on, Pander! M'prajan mi gjuj. A, unë gjese e mora edhe këtoj. Merë një pluma qashtu. Merë një dënë, mos u dërzoni. Edhe tre vetë jëndë. Kuku. Qitë në shaj, kështu? E! Kërësit i dika... Qërë kjo? Which squad are you guys? Is Gaga... A jini Gaga? I think I'm on the other team. Gaga is here. No, I'm in Power Fortress. Oh, no, you're not. Hey, what's up, post division, doge? Cioè, cioè. Cui compagni ne? Cui compagni ne? Cui? Tell me, Amel, are you? Are you active or what are you? What? Monte Grappa! Monte Grappa! We have taken objective apple. Me! Ate ti ta! Qështu që, këta duhet me vro. I'm gonna send you now invite, Pander, okay? I try to join now again. Just a... Monte Grappa, Monte Grappa. Just a cent. Monte Grappa. Qu Gago mos u shtraj? Mos të shtraj, Gago, mos të shtraj. Mos u shtraj. Mos të fan. Ej, qërni që tonën e për këto male? Oooo, e hungra i plumën e për qëto male full snajperista. Snajperista? A mo heki me qka mi hek? Lisi dhe ti hek. Për balë neve. Ku janë ata? Jo këtë kodrë që janë ana. Mbyti bre me bombe! Qashtu! Dobjemo konkuistare l'objetivo! Të aja i kena full tanka. Shkojmë be. Qa gjujti vlok kjo për t'pishtujt? 4 pja heki tankit. We have lost objective Duff. E mërë djallo.
për kopilhone më smundësh më shumë mua, apo mërë vesh arë bërë? A? Po, po. E, mirë. Oja, oja. Që to e, ej? Barbara je me Asia? Po, a pëdon? Jo, jo. Jo, se veç e pasht një që... Ja, ja, se budu me ec kështu. E pasht një që ateroj e që ta. Hadi cëjnë, cëjnë, me njerë. Hadi pas që je me atë ateroj. Hadi. Pse? Po ketë se jo me snaj, bur me i aty në gushtit, s'kam në më qarë. Plus porin këtu në në për... Me që për snaj bi? No scope qaj që është. Ljaç. Mundën me kon këta edhe në për... Kanë me ma qaq qëto. Ajde, të mërë të sejnë në dhe. Së di ka është? Së është? Së është për kush? Te e kinë gjinë ja batë. As vetë nuk e din qysh. Veç kur e shra vetën me sytë për pjetë. Të botë qysh? Orë bra dhe merëm shtë. Kuku. Qo bo? Ja kish mën të minat, kesh të onën bashkë më ka. Se kapi brenë. Tjetëri. Sa ja kom qitë. Qitë. U ma heken. Ta heka. Që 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 që. 34 damage e. Po një. Mos po rinj këto në maleve, ja. Ate pish tuj të bëj bat. Bëj bat. Në basi e në ofër. Kuku sa njeri këtu e. Me mija, me mija. Këto të teke po mi. So ka e kap këto. Ma në fund e kap. O! Ma dha që to. Nuk di për i kaj. Në kapi që e pion. Me se kam. 22 e kam, po du me shku për i poshtit. A, ma fuk të pion. Veç me tank, sens, muna mi më tjetër. Njo. Bih, adi. Që tjetëri, që tjetëri? Alo, alo, ko, alo, që ti? Që që poshtë, poshtë? Një. Që një poshtë? A ka mu? Që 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 që? Për kajtë më po më gjunjë qëta? Se s'pisho? Ej, a jetu halo t'u bo video, po? Po mre? Ha, harova. Psa deshte me shajta? Po dhe, pak që shtu t'i qka deshte me shajta. O, sentry kiti, sentry! E metën? Për i me a? Po në erdhen që t'u shpejt, mre? Full në kanor? Shumë bë në kush, hajde t'asht na. Full në kanor të bëj, e? Alo, a? Po, bombarderin e... Po kanë full të shkuo që të të bëjin. Të dëjin. Qërë mëre? Kuku! Kape! Kape tash bre! Zhdrypin një, zhdrypin, zhdrypin dy, zhdrypin dy të bëj. Një e heken. Hajde të bëj, hajde të bëj. Që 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 edhe një.
Dobbiamo difendere questo obiettivo, forza! Shumma, hey, che gioco, help! Mera, mera! Ah, si tassi come ungare! Shumma, sir! Shumma, shumma! Shumma, boci, tass! Ti uškoj, kështu! Really? We have lost objective apples. Već tregom ka jem. O, ti ku shpim bossi tam? Si. Prikojt po gjunqe tam, ane? Sti, psa atë me të na? Jo, jo. Pa i ishala i marrë një dy... Qëre, qëre, ej! I markiro ata. Bona spawn të ti. Në boss, jim boss spawn. E të tërë. Si shi han kjo e, një miru të limi i ko. Ta vasta van ta atarmen me dy klipa të vokë. Po. Ka kanë djetë më vlo kjo luft. Qërë njeri? Ta hek, aso së në qështë. Ka jon ta, jon mërën ta jon hia? Nalë mërën në përmallë. Uuu, për mas. Se repertirat ishte. Erë një qitona dika është. O, më bytën e! Čaj, tam je što. Medic. Ty jo jik, što? Au, kry, fiton. Ajde, ma në fund, ej. Shok, po mërmeni, su ka përqyčke video, mos rëni me bo share, like, comment.